Ta blej, të mos e blej. Kjo duket se është dilema për shumë pensionistë të cilët tërheqin jetën e tyre thuajse zvarr të krusur, jo vetëm nga pesha e moshës, por edhe nga pesha e çmimeve. Një dilemë e cila i mban larg duart e tyre që dridhen, qoftë edhe nga ndonjë frut sa për ta shijuar. Të pavendosur se çfarë do të blejnë për shkak të xhepave të tyre thuajse të zbrazët ku dëgohet vetëm tringëllima e monedhave, ata i bien rreth e rrotull tregut ushqimor për të gjetur sadopak çmimet më të lira, në mënyrë që të mbushin shportën e tyre të vogël e modeste. Ndodh që jo rallëherë ata të kthehen në shtëpi duar bosh. Të vëzhguar nga syri i kamerës së Channel One, dy të moshuar, Xhevdeti dhe Fatimia, mbartin një mlend të madh brenda vetes, ku gjithçka për ta duket se është një mollë e ndalueme. Çfarë bëj gruaja? Kishte 2200 lekë invaliditet, ka 2 muaj që kanë dhënë. Dilni për kafe? Asnjëherë. 14.000 lekë pension, 46 vjetë punë. Nuk na delë për zotin, veç se hikemi hall e hall, se nuk delë pension. Një busjeshi e letë përvijohet në portretin e tyre të mbuluar nga rrudhat e moshës, kur blejnë ndonjë ushqim, ose kur gjejnë një frut me çmim më të lirë, por gjendja e tyre zgjat shumë pak, pasi me të ardhurat nga pensioni nuk mjaftojnë të kalojnë 30 ditët e muajit kalendarik. Kjo vetëm sa i shton akoma më shumë rrudhat në ballin e tyre. Sa të bëdhesh me vështirësi? Sa kam kide 40.000? Jo del? Ku më del me këtë bleqi laqe, atë lardit, atë ujë, atë telefon, atë asha, ku dalin? Keni dalë me pazarë, sot, ku shiko që s'keni... Po ja, s'ka ma asgjesës, janë shtrejt a gjera. Të ndodhur në udhë kryq, pensionistët janë në kërkim të vazhdueshëm të një Eldoradoje me më shumë mundësi. Ta blej, apo mos ta blej? Duket se do të vijoj të jetë për shumë kohë refreni i kësaj kategorie sociale, pasi për momentin ata nuk shohin dritë në fund të tunelit.